Tre veteran nga Skënderaj i padit të Ministrinë e Financeve në muajin nëntor. Bazuar në ligjin për skemat pensionale nga ky institucion kërkonin kompensim financiar në emër të inflacionit. Por kjo padiohov poshtë nga gjykata themelore e Prishtinës. Avokati i palëve vendimin e konsideron si të pa drejt për disa arsye. Kemi kërkue diferencen apo pagesën shtesë në emër të inflacionit që kanë ndodhur për vitet 21, 22, 23 dhe 24. Njës të ekonomisë vlerësojnë se ligje parashe kompensime në rastet të tila. Këto kompenzime do duhej të kryhen, sepse si pas të ardhrat e qeverisë, kur kemi një inflacion, vinë si rezultati ngritjes e çmimeve. Refuzimet të tila ka disa nda juristi rrece e beson se nuk janë të rastësishme. Qëllë gjysuar, nga informatat ju zyrtare, ka vendues me një kolegjum atje që ti dërgoj shablonat të gjyqtarët në nivel të Republikës dhe ti refuzoj respektivisht ti të shpallet ju kompetente dhe ti hedhë ku është pa dit. Por kjo mohohet nga kjo institucion. Këshilli Gjyqësor i Kosovës është organ kushtetues i cili ka mandat ligjor për të administruar gjyqësorin, por jo që të interferoj në gjykata në aspektin e vendimarjes. Si pas nëri 13 të ligjit për skemat pensionale i miratuar në vitin 2014, varsish nga mundësit bugjetore, koste jetesës dhe inflacioni eventual, në fund të gjdo viti qeveria me propozim të Ministrisë së Financave me vendim të veçantë vendos për lartësinë në shumës së pensioneve.